ushqimi i tepërt. Konsumi sasive të vogla të ushqimit garanton butësinë e zemrës, forcën e intelektit, për uljen e vetes, dobësinë e dëshirave dhe butësinë e temperamentit. Ngrënia e tepërt sjell të kundërtën e këtyre cilësive të lavdërueshme. Transmeton Miqdad ibn Mahdi Jakribi se i dërguari Allahut alayhis salam kishte thënë: Biri i Ademit nuk mbush asnjë enë më të keqe se sa barkun e tij. Do t'i mjaftonin disa kafshata që të ruaj forcën e tij. Nëse i duhet ta mbush atë, atëherë le ta ketë një të tretën për ushqim, një të tretën për pije dhe një të tretën për frymarrje të lehtë. Ushqimi i tepërt shkakton shumë lloje të dëmeve. Ajo e bën trupin të priret drejt mosbindjes ndaj Allahut dhe bën që adhurimi dhe nënshtrimi të duken të mundimshme, të këqija dhe të liga në vetvete. Kush mbrohet nga e keqja e mbushjes së barkut, ka parandaluar të keqen e madhe. Është më lehtë për shejtanin ta kontrollojë një njerëj i cili e ka mbushur barkun plot ushqim dhe pije. Prandaj shpesh është thënë: Kufizoni rrugët e shejtanit duke agjëruar. Është transmetuar se kur një grup të rinjsh nga bijtë e Izraelit po agjëronin dhe ishte koha që ata të prishnin agjërimin, njëri u ngriti në këmbë dhe tha: Mos hani shumë, përndryshe do të pini shumë, dhe atëherë do të përfundoni duke fjetur shumë dhe përjedhoi do të humni shumë. I dërguari Allahut alayhi salam dhe shokët e tij shpesh ishin të uritur. Megjithse kjo shpesh ngjante për shkak të mungesës së ushqimit, Allahu caktoi kushtet më të mira për të dërguarin e tij alayhi salam. Kjo është arsyeja pse Ibn Omeri dhe babai i tij, përkundër ushqimit të shumtë që u ishte ofruar, modeluan zakonet e tyre të ngrënjes me ato të pejgamberit Muhammed, paqja dhe mëshira e Zotit qofshin mbi të. Transmetohet se Aisha, paqja e Zotit qof mbi të, kishte thënë: Që nga koha e arritjes në Medinë e deri në vdekjen e të dërguarit alayhis salam, familja e Muhamedit asnjëherë nuk kishte bukë të gatuar nga gruri 3 ditë rradhasi. Ibrahim ibn Edhem thoshte: Kush kontrollon barkun e tij, është nën kontrollin e fesë të tij, dhe kush kontrollon urinë e tij, është nën kontroll të sjelljes së mirë. Mos në nështrimin dhe Allahut, është më afër një njeriu që ka barkun plot dhe më largë një tjetri që ka uri.